Incidenti tragjik me tragedin Norman Atlantic i linjës Patra-Ancona pritet të ketë një bilanc edhe më të rënd, për shkak të numrit ende të papërcaktuar të klandestinëve që ishin në bordin e tij. Alarmi është dhënë nga prokurorët e Barit, të cilët janë marrë me hetime rreth këtij aksidenti, që rrezikoi jetën rreth 500 personave. Ndërkohë kapiteni i mjetit lundrues Agrilio Giacomazzi i marr në pyetje nga hetuesit, ka deklaruar se ka respektuar pik për pik të gjitha procedurat e sigurisë në rast aksidentesh. Sipas avokatit të tij, ai ka një eksperiencë për rreth 40 vjetësh në këtë profesion. Kapiteni ishte i fundit që u evakua nga tragedia Norman Atlantic. Në lidhje me shkaqjet e zjarrit, Germania Bild, duke referuar dhe dëshmive, shkruan se tragedia është përfshirë nga flakët, pasi disa prej emigrantëve ndezën atë për të ngrohur. Por ky fakt mbetet për të konfirmuar. Sa i takon numrit të viktimave aktualisht, konfirmohen 11 pasagjer dhe 41 të zhdukur. Por numri të humbërve pritet të jetë edhe më i lartë për shkak të numrit të papërcaktuar të emigrantëve ilegal. Krahas pasagjerëve të tragjedit, dy marinar shqiptar pjesë anijes private Rimorkio Iliria kanë humbur jetën në tentativë sipër për të fiksuar tragjedin, me qëllim dërgimin e tij në Brigjet e Brindizit. Pas shumë orësh, ky i fundit ndodhet në ujërat territoriale italiane, çka u mundson prokurorëve të vijojnë hetimet.